Njëri ndër legjendat e futbollit të Tovar, Harun Isa, i cili është të gjetur në listën e përkrasëve të Këshillit të Ri për ndryshime të bashkuar për futbollin, publikisht për faktin se ai është njëri ndër ndëshkruesit e kësaj nisme. Harun Isa, në një deklaratë për televizionin ton, thotë se askush nuk ka biseduar me të dhe se nuk ka dhënë pëlqimin e tij që të jetë pjesë e Këshillit Iniciativ për rëzimin e kësaj udhëheqësie të Federatës së Futbollit të Maqedonisë as që e di, as që kanë pat informat, ose është lejmu dikush të une, të më pyshe për atë në nëshkrim, as në nëshkrimi, ku një farë nëshkrimi s'kam bo, edhe nuk është e vërtet, pra shetë dole dhe në sport demantove se nuk është e vërtet. Pyet që son se është të harun isa për ndryshime në Federatën Futbolistike të Macionis me këtë mënyrë të veprimit, a i tha. Unë së mund të përkraj, pse dërëm si harun isa as njerë qenë kombinim, edhe për sëri, të them, nuk më interesan, kjo si përkraja s'mund mund njif, pra të vje një prej një fara Harunisës, për ata duhet vetë, federatës dhe ta ishtë lojtare që a kënë qenë, doskja, po panqeve, në Ajdoski apo Pancheve i kushan atë atjerë, duhet me dialog. Unë se si e marrë vesh kjo si qenë dy palë që si, me qenë luft. Në mesin e tyre që e përkrajnë iniciativen të bashkuar për futbolin duke kërkuar në ndryshime në federatën e futbolit të maqedonisë, janë trener të njohur dhe ishë futbolis, duke përfshir edhe disa ishë futbolis shqiptarë.